Përshëndetje, nga unë Gjelbrim Taipi, një falemderim i veçantë shkon për portalin telegrafi.com, i cili po na mbështet vazhdimisht, dhe gjithashtu ju uroj të gjithë lexuesit e portalit telegrafi.com që viti 2016 jetë vit i sukseseve dhe mbarësive, gëzuar festat kudo që janë të gjithë shqiptarët. Me respekt, Gjelbrim Taipi.